Говорит Москва. Говорит Москва. Prescendete da un castello che stai tu una radio televisione in ora. Cati scanci scon. Ne giste storine epidemie coronavirus in Shqipëri. Cati scanci nu scon, tem shtu sepse po shoqë vende ndërmë të zhvilluara të botës, në raport me popullsinë, kanë shumë fishin e të prekurve tanë dhe të vdekurve. Tani, për të mos tanë këtu që të abitë që ne kemi dhe më shumë të shëruar se shumë nga këto vende, kur deklarojmë se nuk kemi ilaç, nuk e njohim ilaçin, nuk e dim cili është, me gjitha të kemi të shruar. E ke fundit ashtu si shruar njerëzit nga gripi edhe kur nuk ka një lache me forcen e trupit. Por, ka një gjë që i dalon vendet me shumë të vdekur dhe të prekur, në raport me popullsinë gjithmonë. Nga vendet me shumë pak të tillë. Në krye të listës të vendeve me pak të prekur dhe të vdekur nga virusi korona, janë ato shtete që kanë statistika absolutisht pabesueshme. Statistikat e tyre nuk mundi besosh. Me sinqerta, ndërto, Korea e Veriut nuk jep fare statistika. Po dhe vendet e tjera, Kina për shembull nuk të regon numrin e atyre që ka testuar dhe sa ka testuar për milion të popullsisë. Shumë vendet tjera që janë diktaturat kalitura, japin me mburje shifra të pabesueshme. Dhe shifrat e diktaturave kanë një gjë. Statistikat e diktaturave, kur është fjala për vdekjet, duhen verifikuar në varezën. Kur është fjala për vdekjet natyrore, kështu, ose nga sëmundjet, se kur është fjala për vrasjet, pastaj si verifikon dot as në përvareza, se kanë atë praktikën e zhdukjes të kufomave diktaturat që dim këtu, edhe ishu dheqës të regjimit komunist, nuk ju gjende dvari sot ku është, pasi diktaturat përqenin të zhduknin kufomat. Dhe statistikat e varezave një dit do të zbulojnë të vërtetën e vdekjeve nga koronavirusi edhe në Shqipëri. Në vitin 2019 në Shqipëri kanë vdekur 21.937 njerëz. Në vitin 2018 21.804 njerëz. Në vitin 2017 kanë vdekur 22.232 njerëz. Dhe të mos harojmë se gjitha njerëz të vdekur nuk janë të gjithë për shkak të sëmundjeve që kanë pasur ata, por ka dhe të vdekur këtu, themi të vdekurit këtu, përfshihen të gjithë që duhet zbritur një shifër e caktuar atyre që janë vrarë, po nuk ngre pesh në statistikën vjetore. Por ke një numër të vdekurish që nuk është deklaruar sakt, ajo e epidemive gripale. Se këto tre vitet e fundit kanë qenë tre vite kur ka pasur në qarkullim epidemi gripi në Europë dhe në Shqipëri.
Dhe, në tremujon e parë, në tremujon e dytë, të vitit 2019, kanë vdekur përkasisht 6361 njerës dhe 5129, se kemi ju në tremujon e dytë. Në vitin 2018, kanë vdekur në tremujon e parë 6307 njerës, në tremujon e dytë 5068, 2017, tremujori i parë 6791, tremujori i dytë 4930. Dhe, kur të kemi shifrat e vdekjeve të vitit 2020 për dy tremujorët e parë, kur është në qarkullim virusi korona, atëre do të mund të bëjmë analiza krahasuese dhe të shikojmë se sa vërtet është ajo që thot qeveria, sepse që ky virus deri tani ka kaluar me 31 të vdekur, e që deri në fund të tremujorit të dytë, pra të 2020-ës, deri në fund të qershorit, qeveria, duke vazhduar me këtë logjikë statistikore, e shumë të adhëna, flasë për një 25 të vdekur, por duke bërë krahasimet, do shikojmë të vërtetën se sa shqiptarë kanë vdekur nga ky virus. Thashë që e vërteta e diktaturave gjendet në vareza. Problemi është se jam shehur dhe shifrat e epidemisë të gripit të viteve të fundit, me gjitha të një krasim gjithësësim mund të bëhet. Nuk kemi që të bëjmë tjetër përveç se të presim. Kaq për sot, miru pafshim. Gavarit Moskva. Gavarit Moskva.